Blije ose bëje vetë krem pistakio. Ky krem i pistakios kushtoi 330 lekë, por sa do më shkojë nëse e bëj vetë? Unë zgjodha mënyrën më të thjeshtë për ta bërë kremin e pistakios. Si fillim do të qërojmë pistakiot dhe do t'i kalojmë në blender. Njëkohësisht çokollatën e bardhë do ta vendosim të shkrijë në ujë me paketim siç është. Do të bashkojmë çokollatën e shkrirë me pistakiot e grimcuar dhe do të formojmë këtë krem. Totali 767 lekë. Provojmë pak. Zero shije pistakio. Kjo ka vetëm 12% pistakio dhe pjesa tjetër pastaj janë përbërës të tjerë. Konsistenca dhe ngjyra është kjo. Nuk jua shpjegoj dot diferencën, duhet ta provoni vetë se s'bën. I përgatitur me pistakio super cilësor nga Liburna, ky krem ka në përbërje më shumë se 50% pistakio. Ju si mendoni se është më mirë, ta blesh apo ta bësh vetë?